Zonja dhe zotrimi në broma, jeni me edicionin qendror të lajmëve në Klan Maqedoni. Nën motën, gjithçka të ndalojnë që punëtorët të shpëtojnë, mira sindikalist të dolën në marshin e 1 majt për të kërkuar paga më të larta dhe respektim të të drejtave të punëtorëve. Në mbështetje të punëtorëve dolën edhe zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyçi dhe ministria e punës dhe politikës sociale Jovanka Trançevska. Me protestën organizuar nga lidhja e sindikatave të Maqedonisë kërkohet përputhje e rritjes së pagave të tjera në pajtueshmëri me rritjen e pagës minimale, por edhe rritje linare prej 2806 denar të të gjitha pagave në shtet, duke filluar prej punëtorit të thjesht deri te presidenti i shtetit. Barën e krizës nuk duhet të durojnë vetëm punëtorët, nuk kemi angazhim serios nga ju, nga qeveria. Puna jonë është e patjetërsueshme për ekzistencën tonë, por nuk lërsohet ndërsa pa mundin dhe punën tonë, as ju nuk du të mund të funksiononi. Kërkojmë nga qeveria që ta respektojmë marrëveshjen kolektive në sektorin publik dhe kthim të K15-s. Të njëjtën e kërkojmë edhe nga sektori privat. Kërkojmë paga më të larta dhe vende të qëndrueshme pune, siguri sociale dhe të drejta të punës sipas marrëveshjes kolektive. Kërkojmë ligjëtëri Evropian për marrëdhënie pune. Në marshin e 1 maj të morën pjesë mira qytetarë që u përkisnin qyteteve dhe profileve të ndryshme si dhe përkatësive të ndryshme etnike. Krah për krah sindikalistëve u rreshtuan edhe zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyçi dhe ministria e punës dhe politikës sociale Jovanka Trençevska, që të dy siguruan se mbështesin punëtorët dhe do të bëjnë gjithçka që secili punonjës të paguhet me dinjitet për punën që e bën. Ju jeni pasuria jonë dhe do të bëjmë gjithçka që secili punonjës, pavarësisht nëse është në sektorin privat ose publik, do të paguhet me dinjitet për punën që e bën. Premtoj se së bashku do ta vazhdojmë luftën për kushte më të mira për punë, për mirësim të të drejtave të punëtorëve, kushte dinjitoze për punëtorët dhe paga më të larta për secilin prej nesh. Pas përfundimit të protestës, ndërkohë që protestuesit u shpërndan për shkuar në shtëpitë e tyre, përfaqësuesit e lidhjes së sindikatave të Maqedonisë u ftuan në hapësirat e qeverisë për të diskutuar lidhur me marrëveshjen kolektive. Pas çka thanë se për të gjitha detajet do të informojnë opinionin me kohë. Kryetari i lidhjes së sindikatave të Maqedonisë së Veriut Darko Dimovski në një intervistë për Radio Europa e Lirë thotë se në administrat ka shumë punëtor partiak të cilët nuk vinë në punë ndërkaq po marrin paga, ndërsa punën e tyre e bëjnë të tjerët. Sipas tij duhet bërë reforma serioze në administrat. Në administrat kemi punonjës që nuk shkojnë në punë, ata janë punonjës partijak, ndërsa punën e tyre e kryejnë ata që vërtet janë punëtor, pra me ngarkesë të shtuar. Kështu deklaroi kryetari i lidhjes së sindikatave të Maqedonisë Darko Dimovski në intervistën javore për Radio në Europa e Lirë, duke nënvizuar se në këtë drejtim nevojiten reforma serioze. Në administrat duhet të ndodhin reforma serioze, sepse në administrat, unë publikisht flas për këtë, ka punonjës që nuk shkojnë në punë dhe ata janë punonjës partijak, sepse edhim që institucionet kalojnë nga përqafimi njërës parti në atë të partis tjetër që vjen në pushtet, dhe për këtë fitojt një përshtypje se administrata nuk punon asgjë. Jo, për kundrazi, administrata punon shumë më shumë se sa duhet, sepse punon edhe për kolegun që nuk shkon në punë, dhe ai që punon vërtet në vendin e tij ka një ngarkesë më të madhe. Dimovski tha se gishti duhet të drejtuar drejt menaxhmentit që lejon që disa ushtar partijak të ndodhen në listën e planifikuar, të marrin paga dhe ta dëmtojnë punëtorin e vërtet që punon me ngarkesë më të madhe. Ai që realisht duhet të kritikohet është ai që drejton atë institucion, pra menaxhmenti, pasi që dikush lejon që në kohën e punës dikush të mos jetë në vendin e punës, të pi kafe pra pas porteleve dhe të mos e bëj punën e tij. Duhet të vërtet të vendosin persona të aftë dhe menaxher që vërtet din ta punojnë punën, dhe jo vetëm të kenë librez partijake dhe më pas të bëhen funksionar politikan. Në intervistë Dimovski nënvizoi se kërkojnë që edhe shtuna të jetë ditjo pune. Përmes një video mesazhi kryetari i Sindikatës së Pavarur të Gazetarëve të Maqedonisë së Veriut, Pavle Belovski, përkujtoi kushtet e këqija të gazetarëve në RMV. Sipas tij, të drejtat e punëtorëve janë para kushti kryesor për gazetari profesionale.
Kryetari i Sindikatës e Pavarur të Gazetarëve të Maqedonisë, Pavle Belovski, nëpërmjet një video paraqitje me rastin e ditës ndërkombëtare të punës, ka përkujtuar për statusin e dobët të gazetarëve dhe punonjësve mediatik në vend. Ai tha se të drejtat e punëtorëve janë parakusht për gazetari profesionale dhe se puna e sigurt do të thotë gazetari dinjitoze. Tokmu na Međunarodnio den na trudot. Sakame da ispratime poraka. Pikërisht, në ditën ndërkombëtare të punës, dëshirojmë të dërgojmë porosise, vetëm të bashkuar dhe të solidarizuar në luftën, ne gazetarët dhe punonjësit mediatik, mund të luftojmë për të drejtat tona të punëtorit dhe kthimit të dinjitetit të penës gazetareske. Qëndroni zgjuar, të zëshëm dhe të palëkundur. Koleg, të drejtat nuk janë për kujtim feste, por betejë e cila filloi në vitin 1886 dhe vazhdon. Belovski ka shtuar se nëse në vend do të ekzistonin 10 gazetar, 7 do të merrin pak, 9 mesataren, 4 nuk do të kishin as punësim të përhershëm, por do të punonin me marrëveshje në vepra, ndërsa kur shanset për të marrë kërcënime derisa e kryeni punën janë 1 me 3, do të thotë se keni vend pune të rrezikshëm. Uane se brojki. Tuku sudbinit e na nashite... Këto nuk janë numra, por fati punonjësve tan mediatik, për sindikatën e gazetarëve dhe punonjësve mediatik, këto janë pikat kryesore të imperativit, të drejtat e punëtorve parakusht për gazetari profesionale. Si pas ti, ai që është një pozitë pasigur t'i shantazhuar me pak mizore për mbijetes, ai nuk është i lirë. Belovski u bëri thirrje gazetarëve që të jenë të unifikuar në kërkimin e të drejtave të tyre. Kreu i Bashkësisë Fetare Islame në vend, Shaqir Efendi Fetau, të gjithë besimtarëve musliman u uroi festën e Fitr Bajramit. Fetai uroi shëndet, fat dhe mirësi. Sot, si asnjëherë më parë, jemi bindur se muaji i Ramazanit mboli tek ne bindjen e paluhatshme se dija, meditimi mbi gjithçka që krijoi Zoti janë argumente mbi ekzistencën dhe rrugtimin e drejtë të njohjes së Tij. Sot në këtë ditë të gëzimit të Fitr Bajramit, me zemra të pastra i drejtohemi Allahut të Gjithmadhishëm që të na jep fuqinë e imanit, guximin e faljes dhe të pajtimit, buzgjeshjen me të tjerët, për të hapur rrugët e shpresës për të ardhmen, duke qenë të vendosur në rrugtimin ton për të kultivuar një të tashme dhe të ardhme edhe më të ndritur, të jap gëzim dhe shpresën në zemrat e tyre, skamnorve, njerëzve me telashe fiziko-shpirtrore, familjeve që humbën më të dashurit e tyre nga sëmundja e rand COVID-19, me qëllim që sot dhe gjithmonë në jetë të jenë të lumtur dhe të gëzuar, e mbi të gjitha falënderues ndaj të Madhit Zot. Edhe pse po ballafaqohen me çmimet e larta, qytetarët anketuar nga Klan Maqedoni thonë se tavolina e Bajramit duhet të mbusur, shitësit shprehen të kënaqur. Në pazar sot blieshin vetëm disa gjëra. Ato që ishin haruar ose ato që kishin ngelur pa u bler. Gjërat kryesore për festën e Fitr Bajramit ishin bler ditë më parë. Pa, që ishë gjekin asos, ne i kina kriat punë. Shka duhet për Bajram? E, sot diçka, shka kanë mbet diçka ashushne. Edhe pse çmimet e artikujeve këtë vit janë më të larta se vitet e kaluara, baklavan tradicionalisht e përgatisin në shtëpi. Baklavën e keni bëa, e kam bëa në shtëpi, a e keni ble? Ja, e kina bëa në shtëpi. Unë la e qëja tradicion me në shestën tonë. Për para kina bëa ka di, ka tre, që tash ma dvogël në tjetë, vësh, a ditët me i bëne, ato reglat tonë, ashka ja. Sende sot për Bajram. Mëre kena ble edhe si kena ble, halo do të me ble edhe pak dishe, kena me murën edhe të shkojmë në tonë, ka shpije sot, ditë tarife. Nga ana tjetër edhe pse shumica artikujve ushqimor tani kanë çmime më të larta, shitët si të shprehen të kënaqur. Mirë, krahasim me vitin e kalon, mirë o kanë, ka pas shqitje, ka pas interes, jemi mundu edhe na me batë kualitetin, mi mirë këpritëm, ashtë o mirë, jemi të kënaqur këtë vit. Si ka qenë shqitja për ditë? Po mirë, akon, nuk është për mua në ku, edhe qmimet nuk, qmimet edhe nëse janë pak të larta, po prapo për Bajram, po kanë qefë në shpenzu, edhe është.
për dalim nga Fitër Bajrami i viteve të kaluara ku çmimet ishin më të lira se këtë vit. Kjo sofër e Fitër Bajramit qytetarët i gjejnë me këto çmime. Kaçkavalli Ajdamer dhe Gauda rritje prej 23 denar, vezët rritje festive prej 28 denar, mishi ngrir rritje prej 10 denar, mishi gjedhit rritje prej 84 denar, sheqeri rritje prej 16 denar, jogurti rritje prej 10 denar, domatet rritje festive mbi 50 denar, vaj ushqimit rritje mesatare prej 20 denar. Gjermania ka rinisur një lobim intensiv për të stabilizuar Ballkanin Perëndimor dhe kërkesën për zhvillimin e negociatave të Bashkimit Evropian mes Tiranës dhe Shkupit dhe të vijimit të dialogut në nivelin sa më të lartë të Kosovës dhe Serbisë. Kancelari Schulz ka biseduar edhe me homologun bulgar Petkov, ndërsa të mërkurën pret edhe Vučićin dhe Kurtin në Berlin. Kancelari Gjerman Olaf Scholz ka nisur një ofensiv diplomatike për të sheshuar problemet e rajonit ton në zhbllokimin e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut dhe për vijimin e dialogut në nivel të lartë mes Kosovës dhe Serbisë. Scholz zhvilloi një bisedë telefonike me homologun bulgar Kiril Petkov në përpjekje për ta bindur atë që në muajin qershor të heq veto ndaj Shkupit për të bërë të mundur mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare, jo vetëm me Maqedoninë e Veriut, por edhe me Shqipërinë. Bullgaria gjendet në presion të madh nga shtetet kryesore të Bashkimit Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por kushtet e saj për shtetin fqinj ende nuk janë plotësuar. Më kryesor është ndryshimi i kushtetutës maqedonase, ku të përfshihen edhe bullgarët si popull shtet formues, gjë që në Shkup kërkon 2/3 e votave në parlament. Qeveritarët në kryeqytetin Maqedonas pretendojnë që kjo të kryhet pas hapjes së negociatave. Ndërkohë kancelari gjerman Olaf Scholz do të presë presidentin serb Aleksandar Vučić të mërkurën në Berlin për të diskutuar situatën në rajonin ton dhe për vijimin e dialogut Prishtin-Beograd do tjetë takimi pari Vučić me Scholz, ndërsa kancelari Gjerman do të presë në të njëjtën ditë edhe kryeministin e Kosovës Albin Kurti. Raundi i ri bisedimeve mes së dy palëve për çështjen e targave do të mbahet me 13 maj në Bruksel, ndërsa çështja kryesore e mosmarrveshjeve është moslejimi i bashkisë së komunave serbe në veri nga autoritetet kosovare. VMRO DPMN-ja opozitare nuk heq dorë nga kërkesa për zgjedhje të reja të parakoshme parlamentare. Nga LSDM thonë se zgjedhje do të ketë, por ata do të mbahen në vitin 2024. VMRO DPMN-ja vazhdon të insistoj në zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Zëdhënësi i partisë opozitare Dimqa Arsovski në konferencën e sotme për media, duke folur në lidhje me deklaratat e kryeministrit Dimitar Kovacevski për projektin Shkupi 2014, tha se Kovacevski nuk ka integritet dhe prandaj duhet të shkohet në zgjedhje për të parë a e ka përkrahjen e qytetarve. Zato, ushtem në zhvillime. Për këtë themi, Kovacevski merr kurajo dhe verifikoi legitimitetin përmes qytetarëve dhe dilni në zgjedhje. VMRO DPMN zgjati dorën dhe ndim të hapur me ekspert në atë periudhë deri në zgjedhje të tejkalojnë krizat në të cilat fatkeqësisht kjo qeveri e LSDM-s i ka krijuar dhe ka futur Republikën e Maqedonisë në to, edhe atë vetëm për shkak të arsyes së vetme, për shkak të ignorancës, dyftirësisë dhe paftësisë së tyre, sepse nuk dinë të udhëheqin shtet. Për këtë, edhe një herë, urdhëroni në zgjedhje të shihni se sa ju duan qytetarët. Nga LSDM janë përgjigjur se zgjedhje do të ketë por në vitin 2024. Sipas tyre, krimi dhe korrupsioni janë ekspertiza e VMRO DPMN-së. Udhëheqësia e VMRO DPMN-së duhet të jetë ekspertizën e vetë para gjykatave. VMRO DPMN vazhdon me destruktivitet, me blokada. Mickoski nuk e di çfarë bën, është humbur tërësisht, tregon pafuqi dhe destruktivitet. Zgjedhje do të ketë në vitin 2024 dhe ajo është çështje e mbyllur. Lideri i VMRO DPMN-së Ristian Mickoski para disa ditëve kërkoi të mbahet takim liderësh me kryetarin e LSDM-s Dimitar Kovacevski, ku do të flitej për datë për zgjedhje të parakoshme parlamentare. Mickoski ka dhënë ku Kovacevski deri më 10 maj që të mendohet për ofertën, ndërsa nëse nuk mbahet takimi, atëherë ai tha se do të ndërmarr hapa serios për dalje nga katastrofa kombëtare siç e quan ai. Por lideri i LSDM-s ka refuzuar propozimin duke thënë se nuk do të pranoj shantazhe dhe kërcënime.
Prej 90 orë të vitit të kaluar, kur edhe u zgjodh kryesia e re dhe kryetari i ri i LSDM-s, webfaqja e kësaj partie është jo funksionale. Komunikatat që vini në gjuhën Shqipe tani më nuk funksionojnë nga partia në pushtet, thonë se bëhet fjalë për një stagnim disa mujor, për shkak të ekipimit të stafit dhe se për një periudhë të muajt të ardhshëm, kjo problem do të rregullohet. Promovoi konceptin një shoqëri për të gjithë, e në kohën kur sulmoi nga të gjitha anët për votimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, Zaevu bën mbrojtësi më i madh i ligjit. Ne ki povi kam vamë rrota për mane. Na vistina ti na javia svoja nova postavenost na politikite nasproti albanskata etnička zajednica. Сега е вистински момент да го направат тоа. Светот се менува, крајно време и ние да се менуваме, со тоа ќе го подобриме квалитетот сеопшт на живот во Република Македонија. Тоа не треба да се плашиме, треба да го зграпчиме, да му се радуваме, заради тоа што законот за јазиците ќе овозможи на вистина употреба на јазиците која што има конечната функција, а тоа е да се разбере. Земите кои што се разбрале, не се распаднале. Земите кои што се разбрале, итаат напред. Че корат кон добри перспективи. Аманетин të cilin u ala kryesisë së re nuk po respektohet sa duhet. Prej 90 orë të vitit të kaluar, kur edhe u zgjodh kryesia e re dhe kryetari i ri, versioni shqip i UEFA-s së LSDM-s është jo funksional. E pyetën partinë pushtet se apo heqin dorë nga koncepti një shoqëri për të gjithë. E ata u përgjigjen kështu. Nuk ka ndryshime, LSDM komunikon edhe në gjuhën shqipe dhe këtë e shohim si vlerë që u mundëson qytetarëve shqiptar, të cilët flasin gjuhë shqipe, që të kenë qasje më të lehtë dhe më të thjeshtë tek informatat zyrtare të partisë. Bëhet fjalë për një stagnim disa mujor për shkak të ekipimit që është duke u bërë. Për shumë shpejt kohë, prej muajit të ardhshëm, faqja rregullisht do të mirëmbahet. Në takimin e fundit jo formal me gazetari, shkreu LSDM Zoran Zaev tha se beson fort që Kovacevski është personi i duhur për të vazhduar aty ku ai e la me konceptin një shoqëri për të gjithë. Për turistët e huaj të cilët të vinë në Maqedoninë e Veriut, qershia e vjetër e Shkupit është një ndër destinacionet më atraktive të tyre. Ata të anketuar nga televizioni Klan thonë se ju pëlqenë historiku i kësaj qershie. Ditë e bukur me diell, arkitekturë veçantë, ushqimi tradicional, ruajtja traditave të lashta janë disa nga arsyet se pse vizitorët preferojnë të vizitojnë këtë lagje të vjetër të Shkupit. Qarshia ishte plot me vizitorë sot. Në mesin e qytetarëve tan kishte edhe shumë vizitorë të huaj. Sot jemi në qarshit e Shkupit dhe kemi zgjedhur qarshin e Shkupit për të pyetur turistët se pse kanë zgjedhur që të vizitojnë qarshin. I think the old bazaar is very good. I like the atmosphere. You see people open up to you with a smile and even though you're a tourist, they're very kind. Mes shumë vizitorëve të huaj, Tomi dhe Sana kishin udhëtuar nga Finlanda për të vizituar vendin tonë. Well, people are really friendly here and I know it's really cheap as well and the food is great. Is it your first time to visit Macedonia? Yes, this is my first time and I'm really excited. The nature is really beautiful and the sun is something we didn't have in Finland. Qarshi e Shkupit është në mesin e vendeve më të vizituara që preferohen nga vizitorët e huaj. Prej sot Shqipëria i heq të gjitha masat anti-Covid. Për të hyrë në Shqipëri nuk duhet as test PCR negativ dhe as certifikat vaksinimi. Nga 1 maj Shqipëria nuk do të aplikojë asnjë mas shtrënguese si pasojë e koronavirusit. Vendimet e Komitetit të Ekspertëve për heqjen e të gjitha detyrimeve kanë hyrë në fuqi këtë të diel. Kështu mbajtja e maskave në mjedise të mbyllura nuk do të jetë më detyrim për qytetarët. Sikundër do të lejohet muzika pas orës 23 dhe do të hapen klubet e natës. Një tjetër mas favorizuese që synon të ndikojë edhe në turizëm është edhe ai heqje së pasaportave të vaksinimit apo dhe testeve COVID për të huajt që duan të vizitojnë Shqipërinë. Heqja e të gjitha kufizimeve pas 2 viteve erdhi si pasojë e numrit të ulët të infektimeve me COVID. Ekspertët thonë se situata epidemiologjike është e qetë dhe nuk ka nevojë për masa, por ato apelojnë për vazhdim të vaksinimit. Deri më tani janë imunizuar me vaksinë anti-COVID rreth 50% e popullatës shqiptare. Lecim të masave ka bërë edhe shteti fqin Greqia. Komiteti Grek i ekspertëve shëndetësor ka vendosur që të heqë të gjitha kufizimet.
për hyrje në territorin grek, duke mos ju kërkuar udhëtarëve të huaj asnjë dokument për COVID-19, as teste, as certifikata dhe as plotësim formularësh përpara nisjes për në territorin helen. Kjo do të thotë që udhëtarët dhe qytetarët grek tani do të kenë mundësi të hynë lirshëm si dy vite më parë nëpër restorante, kafene, bare, qendra tregtare dhe muzeume. Autoritetet greke shpjeguan se mbajtja e maskave nuk do të jetë më e detyrueshme, duke nisur nga data 1 qershor. Në 24 orët e fundit, në Greqi kanë rezultuar 6497 raste të reja të infektuarve me koronavirus dhe 35 vdekje kryesisht të moshës 70 vjeç e lartë. Krahas Greqisë dhe Bullgaria ka hequr zyrtarisht nga kjo e diel, të gjitha kufizimet e udhëtimit të vendosura për të ndaluar për hapjen e infeksioneve të COVID-19. Ndërkaq më 2 maj Zvicra dhe Lituania do të hapin dyert për udhëtarët e huaj pa kufizime për COVID-19. Vendet që kanë hequr tashmë kufizimet për koronavirus janë Çekia, Danimarka, Hungaria, Islanda, Irlanda, Letonia, Norvegjia, Polonia, Rumania, Slovenia dhe Suedia. Tre bashkësit fetare më të mëdha në vend, Kisha Ortodokse e Maqedonisë së Veriut, Bashkësia Fetare Islame dhe Kisha Katolike e Maqedonisë, sot në territorin e gjithë vendit do të mbajnë rite fetare kushtuar paqes në Ukrainë dhe në të gjithë botën. Ata bëjnë thirrje edhe bashkësive të tjera fetare në shtet që i bashkangjiten kësaj iniciative. Tre bashkësit fetare më të mëdha në vend, Kisha Ortodokse e Maqedonisë, Bashkësia Fetare Islame dhe Kisha Katolike e Maqedonisë, sot në territorin e gjithë vendit do të mbajnë rite fetare kushtuar paqes në Ukrainë dhe gjithë botës. Nga shoqata e Ukrainasve në Maqedoninë e Veriut informuan se në tempujt e qytetit dhe periferisë së Kishës Ortodokse, më njëherë pas liturgjisë së shejt, do të mbahet lutje për paqe në Ukrainë dhe në gjithë botën. Gjithashtu, Bashkësia Fetare Islame e Republikës së Maqedonisë së Veriut sot njërën nga 5 lutjet në xhami në gjithë territorin e vendit do t'ia kushtojë paqes në Ukrainë, ndërsa në Kishën Katolike të Maqedonisë do të mbahet mesh për paqe në Ukrainë. Nga kjo shoqatu kanë bërë thirrje edhe bashkësive të tjera fetare në shtet të bashkangjiten iniciativës për mbajtjen e lutjeve për paqe në ditën e njëjtë në territorin e gjithë shtetit. Thirrjen të gjithë besimtarët i bashkangjiten kësaj lutje të përbashkët për paqe, mirëqenje dhe harmoni. Vlerësojmë se në atë akt shteti ynë do të dërgoj porosi të fuqishme angazhimi për ndërprerje sa më të shpejtë të luftës në Ukrainë dhe paqe në gjithë botën. Kujtojmë se Maqedonia e Veriut i është bashkangjitur sanksioneve të BE-s kundër Rusisë, po ashtu në vend janë mbajtur edhe disa protesta paqësore në shenjë solidarizimi me Ukrainën. Disa civil të cilët kishin mbetur të bllokuar në parkun industrial Azovstal tani më janë evakuuar. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky është zotuar që do të ndërtojë aeroportin e Odesës pasi forcat ruse e shkatëruan atë. Luftëtarët ukrainës, të rrethuar nga forcat ruse brenda fabrikës së çelikut në Mariupol, në Azovstal, kanë konfirmuar se një grup civilësh kanë mundur të largohen prej andej. Gra, fëmijë dhe burra tani më janë transferuar në vende të sigurta. Bombardimet vranë dhe plagosën disa persona në rajonin jugor të Kersonit. Ushtria e Ukrainës ka bërë të ditur se sulmet ajrore ruse kanë vijuar. Moska e ka kthyer fokusin e saj në jug dhe lindjet e Ukrainës, pasi dështoi të pushtojë kryeqytetin Kiev. Kombet e bashkuara kanë kërkuar një marrëveshje evakuimi dhe hapjen e korridorëve humanitare për pjesën e mbetur të civilëve që kanë mbetur të bllokuar në shumë rajone. Ndërkaq, një raketë ruse e lëshuar nga Krimea shkatroi pistën e aeroportit kryesor në qytetin Odesa në perëndim të vendit. Presidenti Volodymyr Zelensky u zotua të rindërtojë atë, duke thënë se Odesa nuk do ta harrojë kurrë sjelljen e Rusisë ndaj saj. Presidenti i Ukrainës bëri të ditur se Moska po mbledh forca shtesë për sulme të reja kundër ushtrisë ukrainase në lindje të vendit dhe po përpiqet të rrisë presionin në Donbas. Ndërkaq, presidenti i Ukrainës zhvilloi dhe një takim personalisht me kryetaren e dhomës së përfesuesve në Shtetet Bashkuara të Amerikës, Nancy Pelosi, e cili u mbajt në Kiev. Nëpërmjet një video, ajo dha një mesazh ku u shpreh se lufta në Ukrainë është lufta e të gjithëve. Zelensky u shpreh gjithashtu mirënjohës edhe për paketën e ndihmës që administrata e Joe Biden ka akorduar së fundmi për Ukrainën. Sulmi i Moskës në jug synon pjesërisht të lidh zonën me Krimenë, ku separatistët e mbështetur nga Rusia kontrollonin tashmë pjesë të provincave Luhansk dhe Donetsk. Pavarësisht javëve të bisedimeve të paqes, të dyja palët duken ende larg për arritjen e një marrëveshjeje. Presidenti francez Emmanuel Macron ka bërë të ditur se Franca do të rrisë mbështetjen ushtarake dhe humanitare për Ukrainën.
Ndërkaq, në Mariupol, kriza humanitare po bëhet gjithnjë më e dukshme pasi njerëzit që kanë mbetur atje janë në kufirin me disi jetë të vdekjes. Kreu i Ministrisë së Jashtme Ruse, Vladimir Yermakov, është shprehur se lufta bërthamore nuk duhet të fillojë kurrë dhe se Rusia po ndjek qartë mirëkuptimet me disë fuqive bërthamore për të parandaluar atë. Ai për Agjencinë Ruse të Lajmeve TASS u shpreh se rreziqet e luftës bërthamore duhet të minimizohen, duke parandaluar çdo konflikt armatosur midis fuqive bërthamore. Ukraina akuzon trupat ruse për kryerjen e mizërive në zonat afër Kievit, që në fillim të prillit, një pretendim i mohuar nga Moska. Para përfundimit, të rikujtojmë ngjarjet e ditës. Lidhja e sindikatave të Maqedonisë së ditën ndërkombëtare të punës e shënuan me protestë të sindikatave duke kërkuar harmonizim të rrogave të tjera me rritjen e rrogës minimale. Sindikata kërkon rritje linare prej 2806 denareve të gjithë rrogave në shtet, duke filluar nga punëtori i përgjithshëm deri tek presidenti i shtetit. Besimtarët musliman pas një muaj sakrificë nesër festojnë festën e Fitr Bajramit, qytetarët përgatiten për fest, krerët fetar urojnë paqe, shëndet dhe mirësi. Prej sot, Shqipëria i heq të gjitha masat anti-Covid, për të hyrë në Shqipëri nuk duhet as test PCR negativ dhe as certifikat vaksinimi. Në ditën e 67 të luftës në Ukrainë, presidenti Zelenski thotë se ushtria e vendit të tij ka shkatruar më shumë se 1000 tanke ruse. Sipas ministrit të jashtëm rus Sergei Lavrov, Rusia nuk kërcënon me armë atomike, sipas tij janë mediat perëndimore që ekzagjerojnë në këtë pikë. Me kaq përfundojmë këtë edicion. Ju falenderojmë për vëmendjen. Miropafshim.